Këto janë dy shenjat e horoskopit që kanë shanset më të mëdha për t'ju braktisur në një lidhje. Peshorja. Dëshira e ti për të kënaqur të gjithë në njëherë rezulton në lëndimin e thellë të njerëzve pranë ti, jo sepse ai vendos të divorcohet, por sepse ju desh shumë kohë për ta bërë këtë. Në thelb, taktika e ti e preferuar është të largohet nga dalë nga një marrëdhënie për shembull, duke i lënë mesazhet tuaja pa përgjigje, duke anulluar takimet tuaja në minutën e fundit, derisa ai ta çon tjetrin në atë pikë sa ti kërkoi të divorcohet. Gjithashtu, mos u habisni nëse për të shmangur një konfrontim ball për ball, ai thjesht duket plotësisht nga jeta juaj. Virgjëresha. Nëse një virgjëresh shpreh pakënaqësinë e tij se jeni vonuar edhe një herë në takimin tuaj ose që i lini rrobat pranë jush dhe jo në koshin e lavanderisë, është mirë ti merrni seriozisht vërejtjet e tij. Virgjëresha nuk i përtyp fjalët e tij dhe nuk do ta ketë të vështirë të lër pas një marrëdhënie që nuk i pëlqen. Nëse nuk e mbështesni atë, jo vetëm që ai do t'ju thotë lam të mirë, ai do të rendis arsyet përse ai mendon se duhet të divorcoheni, të cilat mund të mos i keni përpiluar në një listë të shkruar, në mënyrë që t'jeni absolutisht të qartë pavarësisht se sa dhëmë e vërteta. Virgjëresha nuk ka tendencë të kapet pas marrëdhënieve që ai mendon se nuk i përshtaten më, por ai ecën përpara pa hezitim.